Kjo është një recetë 5000 vjeçare që kuron sëmundje të ndryshme. Kjo recetë u zbulua nga Komisioni Aleskos I Kombeve të Bashkuara në Ousev në vitin 1972. E përkthyer pothuajse në të gjitha gjuhët e botës. Ekzistenca e saj daton 4000 apo 5000 vjet përpara erës sonë. Uthulla e mollës ndihmon në mbajtjen larg të arteriosklerozës dhe sëmundjeve të tjera kardiovaskulare. Ajo mbron enën të gjakut dhe zemrën, kontribuon në tensionin normal të gjakut, duke mbajtur atë në kufirin e normales, normalizon kufirin e kolesterolit në gjak, mbron muret e enëve të gjakut, pengon formimin e topthave të gjakut dhe ngushtimin e enëve të gjakut, nxit dhe rrit qarkullimin e gjakut në organizëm. Uthulla e mollës është antibakteriologjike dhe përdoret kundër herpesve në zorë, kundër parazitve, zhduk parazitët në zorë si tenia, oskjuret dhe askaridet. Ajo forcon tretjen dhe përmirson florën e zorëve. Përgatitja uthullës së hudhrës në shtëpi. Merrni 200 ml uthull molle dhe 200 g hudhra të qëruara dhe të shtypura dhe vendosini ato në një kavanoz prej qelqi që mbyllet mirë me kapak dhe nuk futet ajri, por duke lënë një hapësirë prej 4 apo 5 cm nga kapaku I kavanozit e deri tek niveli uthullës me gjithë hudhër që gjendet brenda në kavanoz. Pastaj, e mbyllni mirë kapakun dhe vullosni. Më pas e vendosni në frigorifer dhe do ta lini aty për 10 ditë pa e hapur. Më pas, në ditën e 10, e hapni dhe e filtroni uthullën. I largoni hudhrat ndërsa lëngun e ithni përsëri në vazo dhe e mbyllni përsëri mirë. Pastaj, e vendosni në frigorifer dhe e lini aty për 2 ditë. Në ditën e 3, është gati për përdorim. Dobit e uthullës së hudhrës. Kjo recetë shkrin të gjitha llojet e yndyrnave dhe kolesterolin precipital, përmirëson metabolizmin në trup dhe rrit fleksibilitetin arterieve dhe venave, duke parandaluar sëmundjet si hipertensionin, infarktin në zemër, trashjen e fibrave të indeve, përmirëson shikimin dhe mbulon çrregullimet e bebes së syrit. Nëse ndjek rregullisht të recetë, rinia e qelizave të trupit për të rihet me më shumë se 10 vite, ndihmon në uljen e peshës së trupit.